Përshëndetje të dashur nxënës. Në kuadër të fushës kurrikulare gjuhët dhe komunikimi, gjuha shqipe 9, njësia mësimore që do të trajtojmë për ditën e sotme është dreshkrimi për emra. Rezultatet e pritura që synojmë të arrijmë nga kjo njësi mësimore janë përvetësohet drejt përdorimi i drejtë i për emrave në gjuhën shqipe. Të dashur nxënës, në kuadër të ciklit të ligjëratave kulturë gjuhë, besoj që do të jetë për ju shumë mirëseardhur, sidomos ata që kanë zgjedhur si orë zgjedhore lëndën kulturë gjuhë, trajtimi disa probleme shumë specifike në kuadër të çështjeve që lidhen me drejtshkrimin. Do të fokusohemi vetëm në çështjet që janë specifike, që përbëjnë vështirësi në përvetësimin e normave drejtshkrimore të gjuhës shqipe. Përdorimi i përemrave pyetës kush, cili, cila. Përemri pyetës kush ka përdorim të kufizuar, përdoret vetëm njerëz apo frymor dhe atë vetëm në numrin njejës, ndërsa për emri tjetër, cili, cila, ka përdorim të pakufizuar, përdoret edhe për njerëz, edhe për sende, objekte e të tjera. Për shembull, kush do të vijë me mua? Cili do të vijë me mua? Cilët kanë ardhur? Pra, shembulli i tretë është i përdorur në shumës. Përdorimet gabuara. Në gjuhën e shkruar, shumë shpesh i hasim përdorimin e këtyre mbiemrave në vend të njëri tjetrit, pra përdorimet gabuara. Për shembull, kush janë ato vajza? Sikundër e thamë sipas rregullës, për emri pyetës kush ka një përdorim të kufizuar, përdoret për të pyetur vetëm për njerëz në numrin njëjës, ndërsa këtu është përdorur në numrin shumës. Apo shembulli në vijim, kush janë ata që flasin pas shpine? Pra, edhe këtu për emri pyetës kush ka një përdorim të gabuar. Shem përdorimet e tilla janë të drejta, cilat janë ato vajza, cilët janë ata që flasin pas shpine. Pra, për emri pyetës kush, këtu është zgjeruar përdorimi tyre në kundërshtim me normën drejtshkrimore të Shqipës. Përdorimet e lidhorëve që i cili është një rregull elementare e ditur, pas çdo përemri përdoret lidhori që dhe jo i cili. Ata të cilët kanë kryer këtë vepër duhet të dënohet, pra këtu thyrje e normave drejtshkrimore është përdorimi lidhorit i cili pas përemrave, do duhet të ishte ata që kanë kryer këtë vepër duhet të dënohet, apo shembulli tjetër, ai i cili merret me këtë veprimtari do të ndëshkohet nga ligji. Do duhet të ishte ai që merret me këtë veprimtari do të ndëshkohet nga ligji. Të dashur nxënës, lidhori që lejohet lidhori i cili në të vërtetë mund të përdoret në vend të lidhorit që pas një përemri vetëm kur është i shoqëruar me parafjalë. Sikundër është shembulli vijues, ata për të cilët po diskutojmë nuk janë të pranishëm. Përdorimi i lidhorit që me vlerën e një përemri parafjalor. Shpesh herë në gjuhën shkruar, mbas edhe të folur, hasim përdorimet të tila të gabuara, kjo është çështja që kemi diskutuar. Do duhet të ishte, kjo është çështja për të cilin kemi diskutuar të gjithë. Pra, lidhori që është përdor me vlerë parafjalore, gjë që është në kundërshtim me normat drejtshkrimore të Shqipës. Pastaj shembulli në vijim, vajza që diskutua e kupton të këtë gjë, do duhet të ishte, vajza me të cilin diskutuam, e kupton të këtë gjë. Pra, edhe në shembull e parë dhe të tretë, ylli që është përpara tregon se këto fjali nuk janë ndërtuar drejt gramatikisht. Përdorimi i gabuar i vetorëve të Shqipës. Të dashur nxënës, përdorimi i përemrit të modestis ne në vend të emrorës duke përdorur dhanorë, e hasim zakonisht në gjuhën e folur. Edhe ky përdorim e hasim shumë shpesh, qoftë në debate publike, televizive, e hasim në ligjëratat e mësuesit e kështu me radhë. Prandaj duhet të tërheqim vëmendjen që përdorimi përemrit vetor të ashtu quajtur përemri modestis në trajtën e dhanorës është sigurisht i papërditshëm nga pikpamja e rregullave drejtshkrimore. Pra, shembulli neve mendojmë se ky veprim është i nxituar, është i gabuar, është tipik përdorimi i saj sidomos në Shqipëri, do duhet të jetë
Ne mendojmë se ky veprim është i nxituar, sepse, si kundër e kemi mësuar të kapitulli rasave, rasa e emror është rase kryefjales, dhe kryefjala nuk mund të shprehet në trajtën e rasës danore. Pra duhet jetë ne mendojmë se ky veprim është i nxituar. Do të punojmë për juve dhe për neve. Këto janë trajta kryesisht që përdoren nga folësit e regjistrit dialektor, që i hasim jo rallë, më thënë, do të punojmë për neve, për juve, ku që ndronë gabimi këtu? Para fjalet për kërkon që trajta juve dhe neve të mos jetë në dhanore, sepse dhanoria nuk merë para fjalë në gjuhën Shqipe, por duhet jetë në rasat kallëzore. Pra duhet jetë për ne, për ju. Përdorimi me parafjali vetorëve të Shqipës. Gabimet e tila i hasim sidomos në gjuhën e folë. Sidomos në folësit në Shqipëri, por jo rall i hasim edhe të këfolësit në Kosovë, të sigurisht e ndikuar nga komunikimet e përditshme. Nga unë e mora i den, përdorimi është i drejtë, sepse emri unë është i shëqëruar nga parafjala nga, si kundër e dini, parafjalet e rasës emrore janë nga dhe tek. Ne hasim në përdorim në gjuhën e folur, ndërtimet e tila si nga mua e mora i den. Pra, parafjale e rasës emrore, i është bashkëngjitur një trajtë dhanorës, gjë që është në kundërshtim me rregullat ndërshkrimore të Shqipës. Pastaj, nga ju e kam kuptuar idenë, e kam kuptuar të vërtetën, kemi përdorime të tilla të deformuara do t'i quanim, nga ty e kam kuptuar të vërtetën. Përdorimi pronorëve të vetës së parë dhe të dytë. Pronorët e Shqipës kanë dy përdorime si përcaktori një emri, pra kur shoqërohen nga një emër, si shembull i parë shoku im, apo beteja juaj, apo vajza jon, dhe në dy shembujt e fundit, kur ata përdoren si të vetëm, me që rast ushtohet një mbares fundore. Ky liber është imi, e kujt është kjo shtëpi, përgjigja është imja. Edhe tek pronorët, hasim raste shumë të shpeshta të përdorimit tyre gabuar, sidomos në gjuhën e shkruar. Përdorimi tyre i gabuar është shumë i shpesht, sidomos në gjuhën e revistave, gazetave, portaleve, kështu me radhë. Pra, kemi ndërtime të tilla si kjo pronë është e imja, ky libër është i imi. Do duhet të ishte, kjo pronë është imja, ky libër është imi. Pra, nuk lejohet nyjzimi pronorëve të vetës parë dhe dytë njëjës dhe shumës. Apo, mendimi i juaj është i drejtë. Edhe këtu kemi të bëjmë me nyjzimin e pronorit të vetës së dytë. Në dy shembujt e fundit kemi një gabim të dyfisht. Mendimi i jon duhet vlerësuar, gabimi i dyfisht është sepse në radhë parë është gabuar veta, në të vërtetë është gabuar gjinia, pra mendimi i jon, që do duhet të ishte mendimi ynë, dhe pastaj është bërë edhe nyjzimi ti. Ky liber është jo i juaji, por juaji. Pra, edhe këtu kemi të bëjmë me nyjzim të paraemrit vetor, të paraemrit pronor vetës së dytë. Gabimet në gjini. Gabimet në gjini janë si në shembujt mbi. Mendimi jon nuk u mor parasysh. Baza e grupit emror mendimi jon është një emër i gjinisë maskullore. Do duhet të ishte. Edhe fjala shoqëruese duhet përshtatet gramatikisht me fjalën bazë të grupit emror mendimi, pra duhet të jetë mendimi i nuk u mor parasysh. Pastaj mendimi jo nuk u diskutua. Duhet të ishte mendimi i nuk u diskutua. Gabimet në ras. Vajzës time i avan çmimin e parë, ku qëndron gabimi këtu të dashur nxënës? Vajzës, fjala bosht e grupit të emror vajzës time, është në trajtë dhanorës. Ndërsa për emri pronor që shëqëron këtë emër, është në trajtë kalzorës, pra kemi gabim në ras. Si kundër edhe shembulim e po, që të regon përdorimin e drejt të saj, vajzësime i adhan qmimin e parë. Dhe ty shtëpije, ju lusë në gjënës të dashur, që të korrigjoni fjalitë me poshtme, bazuar në shpjegimet që kemi dhënë për përdorimin e pronorve. Ju dëshiroj dëgjim të këndshëm dhe suksese në punën tuaj.